është shumë i aftë në një shumë pjesëme. Unë kam aftësi, unë i kam njoft njerëzit, unë i kam njoft njerëzit e pabesë në sy. Nuk kam nevojë unë me njoft një njeri nga shumë gjona. Unë kam nevojë vetëm ta shoh herë në sy, edhe unë e di se ça ka në tru. Ora kam aftësi nga Allahu madh o plako. Është aftësia Zotit që ma ka dhënë Zoti. Nuk është se po bëj kot tani sikur jam në një kështu. O shoku, unë kam aftësi nga Zoti që sa të shoh, të njoh kush je. Të njoh, të njoh, edhe edhe e kuptoj që ça po menon ti. A kupton, aftësia ime. Ju s'besoni. Tani nuk jam tu ju mush menjen, mos besoni me këtë menim rrini. Unë po thjesht po ja po ja u shpjegoj që sa t'ju shoh në sy, e di dhe ça ke në menje ti. Edhe ça je duke menu, unë e di. Se si, e di unë. Në qoftë se nuk besoni, mund t'ja u faktoj. Erdhën ca pidhrofsha këtu. Futi bllok, i qifsha rob, kush e solli? Ju që shkruni ça ke me Klevjen, ju qiftë rob Klevjo. S'kam ndonjë gjë me Klevjen. Ju qiftë rob Klevjo, ju që komentoni ça ke me Klevjen. O Eri, të rujt zoti familjen edhe ty. Fusim këtë. O Denaro! Mehmeti Senin. Ngjoni këtu, Mehmeti Senin, o plako, jemi sha, jemi bo. Vari trapin, kemi bo gabim. Po, tani, hajde për dy minuta, hajde. O, beja, o ju qifsha robt, është Denaro, pi dhe ropsha. Hajde Denaro, është Denaro, mër ju qifsha motrën. Bëre kakën. Bëre kakën, prandaj bëje, o, o ti. Po pse bëje o kur bën kakën? O ju qifsha racën, ju që shkruni, o, o, po është fëmijë i vogël mër ju qifsha rob. Kush rënkon ne, ju qifsha motrën, po fëmija më është udhi, ju qifsha. Ik bëje kakën atje shpejt, ik ndroje. Ik keqen babi. Ik ndroje, atë keq. Paç. Ju qifsha rob në pidh. Po është fëmijë mër pidh robsha, është 3 vjeç. O motër qima. Është udhirë, rob qima, jemi në shtëpi, nuk po dhe jemi në rrugë. O ju qifsha fisin pidh, o rob qima muti. Hajde nara, dhive. E hoqe pampersin. E hoqe. O pidh motra, ju që të bëni meme, ju qifsha rob. Po fëmijë i vogël, do dhjesi, o pidh robsha, është 3 vjeç. O pidha motra. A i vogël. Pastaj në shtëpi e do dhjesim, do bëjmë. Fëmija 3 vjeç me pampersa. Po pse e qifsha rob, ka një çudi e pidh robsh. S'jam tu pi bar, jam tu pi cigare të qifsha motrën. Po shkruani ça doni, më po ça t'ju them unë juve makari, ju ça s'më keni thënë, më më keni sha fëmijën, më keni sha familjen, më keni sha krejt. Krejt, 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 ça s'më keni bo ju mu më. Po do t'ja u bëj Zoti me një ditë. Ju kam lënë Zotin. Do t'ju vi dhe ju e keqja, mos kini merak. Gjithë juve që më keni sha, më keni pre në besë, më keni bo pisliqe, më keni sha fëmijën, grune, nonën. me motrën. Mos e kini merak se Zoti i lartë do ja u çojë. Ja u çojë Zoti. Ja u çojë Zoti. Do t'ja u çojë Zoti. Të gjithëve. Edhe do ju shoh. Do ju vi te varri. Mos harroni që do t'ju vi te varri të gjithëve. Edhe do ju shurroj. Do them ha. Po tani. Are, po tani që po të bëj shurrën. Ça karin do bëni? O plako, me kohën që kanë ardhë, është kohë shumë e vështirë. Nuk ka sot as as miqësi, as shoqni, as i gjë përveç familjes. Pak shok, majni pak shok e pak miq që janë për t'u majt, ju majni një shok që ju që e keni për ditë të zeza, për ditë të vështira, ata janë shok që të ndihmojnë ditë të vështira, jo shok me dash për interes. Jo shok që sot ka shok nesër s'të ka shok. Jo shok që të hedh poshtë për hiç gjë koti. Jo shok që të pret mbesë kot. Ç'keni ç'i doni. Më mirë rrini pa shok e pa miq se sa të keni njerëz a kupton që sa kthehesh shajnë nga robt. Ç'i do ata shok? Nuk janë shok ata o plako. Nuk janë shok. Nuk e ç'i do as shok, as miqësinë, as Ore as vllajin nuk e ç'e do, po deshi për interes. Kështu që unë kam heq dorë nga shumë gjona. Nuk jam tu ngatru më me asnjëri. Edhe nëpër live s'do merrem më me shumë njerëz o plako. Se ju kam dhënë shumë konfidenca njerëzve dhe jam mundu me mulër. Se unë s'jam budalla, unë i kuptoj njerëzit, uuu, nuk e di pse jam kaq pjellë Çuditem dhe me veten, si ka mundësi që jam kaq pjellë Dhe me veten në një ditë mërzitem, them si ka mundësi jo. Unë pak shok e miq kam, po ata që kam i kam o plako. Ma kupton, nuk është se kam shumë shok, me rrejt që të bëj kot si njësh, kam shumë shoqni, nuk kam shoqni të madhe plako. Po ata që i kam o plako, i kam të saktë. Ma kupton. Nuk kam shumë shoqni o çuna. Me ju bë kot si pjellë none, me, me bë si çun kështu tani sikur o, unë më pjelli somos. O vlla kam pak shok, kam pak miq, po ata që kam i kam shok për kokë, miq për kokë çun. Ja kupton. Jo, jo miq varikarin, miq me të futme ose shoqni me të futme. Ç'i duan ata shok? Kush kush ma ka futi herë plako kurrë nuk ka qenë më shoku im. Ja kupton, kush nuk më ka respektu kurrë nuk ka qenë më shoku im. Nuk keni ç'i doni për shembull me me u bë legen. Një person që nuk të respekton, një person për shembull që nuk të përgjigjet kur je në ditë vështira, që je, a kupton, që ke probleme, ke gjona, nuk është kurrë shoku jote. Meti Senin a e ke shok, po se ka më më shok, o vëlla. Unë unë i, i kërkoj falje familjes Metit, grus Metit, motrës Metit, plakut Metit, a kupton se janë familje lart. Gruaja Metit është më vdek motra super gru zonjë, me rob shtëpie kam respekt si me qenë motra ime për kokë kalamajve. E kam sha se më ka sha, se kur se kisha sharë. A kupton? Edhe unë e agravova, Se edhe unë nuk doja t'i thoja, po unë isha i pim vari karin, jo do të bëj me tatuazhe, jo do të bëj me kështu. Edhe unë bona gabime shok. Se e preka ro. A kupton? Edhe unë bona gabime me Metin, dhe unë e krujta Metin pak, a kupton? Edhe nuk duhet ta bëj edhe unë, nuk duhet ta çoja, se ai është pallkari o burrë, unë unë ja njoh paramentin ça është, ai të pret Meti është nuk është djalë i keq. Mbylle pak derën këtu aty Denis. Masoni. Bjere këtu. Erdhi Lala Mason. Jo, jo, s'është ftohtë. Për zotin s'është ftohtë. Fik është kondicioneri, fik, fik. Erdhi Masoni, qëta janë gangot që do bëjnë repezale në Shqipëri. Mami, si jam unë? E, po si dhe lakuriq. E, ik vishu ti se na më bllokon live. Ky është gango, sot për sot. Ky është një nga gangot më të fortë në Shqipëri. Ky do jetë Papi, Kë, ky do ketë kumbar një nga më gangot e Shqipërisë, do t'ja presi flokët këtij. I kanë disa lakurishte, ik vishu dhe hajde ti. unë i la kakën këtu te banjo. Bëre kakën te banjo, mos edhe mos bë ma ashtu uf, af, if, kur dhjet. Dhit si njeri normal, dhit pa fjalë. Ik edhe hajde këtu, ik edhe hajde këtu. Mbyllë derën të keqen babi. Bravo, isha çuni i mirë, po. Do vi prapë këtu. Po do vish prap këtu. Do vi si. Hajde se do t'i thot babi ca gjona, që do respektoni ju. Kët bishën këtu, mason, shiko pak, po shiko këtu, ki menin këtu, mos shifa nerë. Ki menin këtu, si shife. Shiko këtu, shiko. Shiko këtu. Ky, ky bisha këtu, që shikoni ju, do ketë kumbar, një nga më gangsterrat e Shqipërisë, do jetë kumbari i këtij. A kupton? Këtij, këtij. E shikoni? Do ketë kumbar, do t'i presi flokët. Një nga më gangot e Shqipërisë. Këtij. Dhe do t'ja lejme amanetun këtij, që i ka i nerë borxh.